prej shkollën të fillore, këm kry këtu në fshatin Dëvrusht, deri në klasën e 4. Prej asaj, pastaj kemi vazhdu në fshatin Tearc, deri klasën e 8, kështu që klasën e 8, basi e kry, jam regjistru në shkollën normale në Shkup, me emrin e atëhershëm Liria Shkup për mësimdhënës, për mësues. Ashtu që deri në vitin 63, këm kry shkollën e mesme normale Shkup, ku edhe diplomova si mësimdhënës, si mësues pra. Pastaj në vitin 1900, vitin shkollor 1963-64, u punsova në fshatin në Rasht. Dhe 64-65, po ashtu u punova në fshatin në Rasht, që do të thotë 2 vite kom punu në ciklin e ullët, në klasë të ullëta pra, pre në parën deri në katër. Pastaj bana një ndërprerje, ku vazhdova shkollën Akademinë Pedagogjike në Shkup, në vitin 1957, kom diplomu në këtë Akademinë Pedagogjike, dhe pastaj në di landë, në landën Biologji edhe Kimi. Pastaj u punsova në përsëri në fshatin Dëvrusht, në shkollën 8-vjeçare pra, ku shkolla 8-vjeçare atëherë mbante emrin Vllazërimi, edhe aty kom ushtru di landë, landën e biologjisë dhe kimisë, deri në penzionim. Pastaj, në vitin 2000, u zgjodha si drejtor i shkollës, ku kjo shkollë e ndroje dhe emrin, me emrin Faik Konica, deri në penzionim. Pastaj, në vitin 2006, jam penzionu, edhe prej atëherë, deri tash, jam si penzionist i arsimit. I kthehemi prap arsimit, për, a mund të na thoni diçka se sa gjenerata i ka kalu mësuesi Ramadan? Po, në fshatin Dëvrusht këm kalu thuj se 10 gjenerata, dhe më thonë nga 4 vite, deri sa u penzionova. Këto gjenerata gjithë kanë qenë gjenerata të cilët kanë pas një etje të madhe për shkollim, edhe kanë qenë si nxënës shumë të edukuar, të sjellshëm. A mund na përmenësh disa nxënës që i ka pas Ladan, mësuesi Ramadan, që sot kanë diplomu ose kanë në për shkollat larta, fakultete, dë një apretive, nëse të kujtohet? Po, në këtë drejtim ka shumë nxënës të cilët kanë kalu në për këto rrug, të cilët kanë arrit të shkollohen ma lartë. Shkollimin në për fakultete kanë kry në Shkup edhe shumica prej tyre në Prishtinë. Prandaj kemi sot prej aty në gjeneratave kemi shumë profile. Kemi mjek, specialist mjek, kemi inxhinier të diplomuar, të cilët punojnë pra edhe veprojnë në fshatin Dëvrusht. Matematikë shkencave. Mandaj kemi edhe shkencave politike, kemi ekonomist, edhe shumë profile, po thuaj se në të gjitha profilet ka nxënës të cilët e kanë kry shkollën 8-vjeçare. A të kujtohet dënjë emër shembull? Po kemi dënjë prej ative. Kemi shumë emra prej tyre, ja mund të themi kemi Selim Azimin, i cili është specialist
në ginekologji, në Tetovë punon, në spitalin e Tetovës. Kemi Reshatin, i cili po ashtu... Prorektor. Ashtu prodekon, dekon në fakultetin në Tetovë. Bandaj kemi Ali Murat Ismailin, i cili po ashtu profesori i lëndës së matematikës, i cili tani, për tani edhe ai është i diplomuar, do të thonë kanë arrit nxënësit që e kanë kaluar nëpër shkollën tona. Po mu pilu edhe e i Prufati. Sigurisht se edhe i Prufati edhe shumë punon, tjerë. Edhe shumë të tjerë të cilët, për më falin, kemi edhe doktor shkencash, të cilët, ja Hasan Jashari, kemi edhe shumë qirë të cilët po ashtu janë punojnë, veprojnë pra në për institucionet të ndryshme. A mund të na folish pak diçka për jetën e përditshme si pensionist? O, të them se në vitin 2006, jam pensionist për vitin 2006, prandaj jetën e kaloj po thuj se shumë mirë. Edhe me shnet. Me shnet për momentin jam mirë. Edhe ja mirëm çdo ditë me kopshtet, prodhimin e artikujve ushqimor për nevojat shtëpiake. Po ashtu edhe mirëm edhe me kultivimin e bletëve, cilat sa për nevojat familjare mendoj se i plotëson. Për ndryshe në familje kam djalin Bekimin, Bekim Azemi, i cili ka punon në fshatin Dovrosh si arsimtar në ciklin e ullët. Ai ka kry fakultetin pedagogik në Shkup, edhe në ciklin e ullët, po thuj se janë 20 vite që punon edhe është i sukseshëm, kurse vajza gjindet për momentin në Gjermani, edhe ajo ka një gjallë, një fëmi pra. Për në gjanët tjera, mund të them që shfrytëzoj këtë rastin që ti përshëndes të gjithë kolegët e mi, shokët e mi të shkollës normale të gjeneratën e vitit 1963, të cilët kanë kry bashkë me ta, po ashtu edhe shokët të cilët të akademisë pedagogjike që kemi kryjë në vitin 1967. Me sa di une, me një kohë ke qenë edhe sekretar për grumbullimin e mbjetjeve të xhamisë. Po, arkatar, po, arkatar. A mund na thuash cilin vit ka qenë dhe sa vite ke qëndruar? Po, këshillin e xhamisë po ashtu kom qenë pjesë marrës, ku aty këshilli vendosi që të më cakton për arkatar të xhamisë së epërme në fshatin Dovrosht. Këtë punë e kom udheqë 14 vite. Dhe punë vullnetare? Ka qenë punë vullnetare, e cila ma vonë, më ndëjmë basë 14 viteve, e kom dërzu tani për tani e udheqë Muhammed Emini këtë profesion. Për fund, a keni të shënjë diçka? Po, për fund mund të them se shfrytëzoj rastin, që ti përshëndes të gjithë kolegët e mi, të gjithë ata të cilët kemi bën shkollimin të përbashkët, aty në të gjithëve u dëshiroj një jetë gjatë lumtur, edhe jetën familjare të kenë sa më të mirë. Faleminderit.